Sot në orët e pazitës pas një sëmundje të rëndë në shtëpin e ti në lagjen kodra e djelit në të tovë, ndëroj jetat dhe tari shquar, veterani arsimit Shqipi Burgosuri dhe i përndjekuri politik Shqiptar Zain Beqiri. Njoftojmë shokt, miq dhe mbarë populatën shqiptare se varimit të ndjeri Zain Beqiri do të bohet nesër pas namazit të drejkës. Pare prekish në hapsirat e komunës të tetovës me fillim në ora 10, do të mbahet mledje komemorative për të përkujtuar figurën e ndryqme të atë dhe tarit dhe patriotit Zain Beqiri.